duhet të sqaroj paksa për njerëzit që nuk kanë informacion se çfarë është një peeling. Peeling nga anglishtja vjen nga fjala nga anglishtja rrjepje, do të thotë heqja e epidermës, të cilën ne fiziologjikisht nuk e realizojmë dot, pra lëkurën e vdekur që ka mbetur. Atë lëkurën e vdekur që mbetet në epidermën, ato pjesë qeliza të vdekura që mbeten në epidermën tonë dhe të cilat ne nuk e realizojmë dot në kushte shtëpie ose në të përditshmen tonë. Pa diskutim që këto hiqen në një klinik të specializuar me peeling specifik për tipin e lëkurës. Këtu duhet kemi shumë kujdes, sepse këtu gabohet. Përdoren peelingje të fortë për lëkura shumë sensibile dhe përdoren peelingje shumë të lehtë për lëkura të pista ose lëkura të pista që janë ato lëkurat që janë me pore të hapura, janë seborike, kanë akne, kanë cikatrice të mbetura nga aknet e mëparshme etj. Etj. Edhe këtu përsëri varet nga specialisti në cilin ne kemi zgjedhur. Peeling me 2-3 seanca, peeling ne mund të korrigjojmë dhe gabimet e verës edhe japim më shumë jetë lëkurës. E pastrojmë atë, e lejojmë që lëkura të kryejë frymarrjen e vet.